A jeni e gatshme me vazhdu karrierën e juj politike, me iniciativë të re, me kombinime të ndryshme tjera politike? Pa marrë parasysh qysh. Nëse muj me formulu ma saktë. Berati ka po qef... Po jam i pa formuluar. Berati ka qef ko mas ko mi bo ka një listë, se kanë kish pas qef ky me po, votu. Ja kom lexu. Këto ditë të ka përfshi edhe juve me një listë. Po. Tash pyetja është, a ki mendu me formu ose me ju bashku një projekti të ri politik jashtë AKR-së? A mundë me po... Berati në pytja, për? E Berati është e mendu, deri sa të mendon Berati po përgjigj na unë. Lista e fundit të që kjo, Berat, të shumë po, kush është. Po, tash, zgjidhja ime e parë, do të thonë, më fal, kërkoj ndjesë. Zgjedhja ime e parë në këtë rast, do të jetë, do të thonë, në shterjen e gjitha mundësive brenda strukturës së AKR-së. Pse mendoj se prap edhe në esencë një parti liberal-demokrate, me lidhje ende aktive, është çuditërisht, është shumë interesant. Liberal-demokratë të Evropës na vinë, do të thonë vizitat e fundit i kemi pas. Partia e si ka Ne kemi pas para pak kohë, do të thonë kemi pas edhe punëtori me ta, dhe kemi pas vizita dhe takime. Jo, edhe unë personalisht jam taku para 4-5 jave, do të thonë kanë qenë vizitë prej Berlinit edhe ka një interesim për arsye se liberal-demokrat edhe në Gjermani janë në të njëjtën pozitë, udhëheqin në pushtetin lokal, përderisa kanë nuk e kanë kalu pragun, po, nuk e kanë kalu pragun në parlament, do të thonë nuk kanë solidaritet në mizeri. Jemi së bashku, rreth dështimit të përbashkuar. Dhe kjo është ajo interesantja që ekzistojnë resurset mjaftueshme nëse ne dëshirojmë që të aktualizojmë dhe ta kemi brendin e liberal demokracisë në Kosovë, do më thonë mund ta konsiderojmë si ribrendim të liberal demokracisë në Kosovë që ka mundësi të bëhet dhe prap konsideroj se unë bisedoj, do më thonë kemi kolegë të ndryshëm parti tjera tri entuziastë që dikur kanë qenë shok Beratit, janë kohën s'janë mo. Po, vërtet janë zhduk. Jo, sinqerisht edhe në gjithë sillemi dikur rreth liberal demokracisë dhe social demokracisë. Po. Edhe tash ideja është, do të thonë, a shkojmë me konceptin më tepër liberal demokrat. Ky është opsioni i parë, plani A. Pra, nëse që ky nuk funksionon. Po. Se ti i pa të dy plane apo? Po, ne do të thonë, shkojmë me E tash për të pas vullnet edhe ndjenjë për të vazhdu me karrierën politike, natyrisht që duhet mi pas një shkundje të mirëfillt kështu time dhe të njerëzve përreth ose bashkëmendimtarëve në këtë rast, për me shty përpara tash projektin që nivelin e Kosovës nga njerë dhe të frikson me mendu për situatën cilën është zhyt vendi. Do më thonë, veç të frikson, veç ndërmarrësia cila duhet me ekzistu.